Surja El Huxhurat Medinase 18 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të Gjithëmëshirshmit Mëshirëplotit O ju që keni besuar Mos nxitoni para urdhërit të Allahut dhe të dërguarit të tij dhe kijeni frikë Allahun. Vërtet Allahu dëgjon gjithçka dhe është i gjithëdijshëm. O ju që keni besuar, mos e ngrini zërin tuaj mbi zërin e profetit dhe mos i flisni atij me zë të lartë, siç bëni me njëri-tjetrin, në mënyrë që të mos ju humbin veprat tuaja pa e ndjerë ju fare. Vërtet, ata që ulin zërin në prani të të dërguarit të Allahut janë njerëzit, zemrat e të cilëve Allahu i ka kalitur për besim e përkushtim. Për ata ka falje dhe shpërblim të madh. Vërtet, ata që të thërrasin ty o Muhamed me zë të lartë nga jashtë dhomave të tua, shumica e tyre nuk marrin vesh. E sikur të duronin derisa ti të dilje jashtë tek ata, do të ishte më mirë për ata. Por Allahu është falës dhe mëshirues. O ju që keni besuar, nëse ndonjë njeri i pandershëm ju sjell ndonjë lajm, sigurohuni mirë, në është i vërtetë, për të mos i bërë dëm ndokujt pa dashje, e të pendoheni pastaj për atë që keni bërë. Dhe ta dini se midis jush, gjendet i dërguari i Allahut. Sikur ai t'ju bindte juve në shumë gjëra, ju do ta kishit pësuar, por Allahu jua ka bërë të dashur besimin dhe jua ka zbukuruar atë në zemrat tuaja, ashtu siç jua ka bërë të urryer mosbesimin, shthurjen dhe mosbindjen. Pikërisht ata janë të udhëzuarit drejt me mirësinë dhe hirin e Allahut. Allahu është i gjithëdijshëm dhe i urtë. Nëse dy palë besimtarësh bëjnë luftë midis tyre, pajtojini ata. Por nëse njëra palë sulmon tjetrën, atëherë luftoni kundër sulmuesit derisa të kthehet në urdhërat e Allahut. E nëse kthehet, atëherë pajtojini ata midis tyre me drejtësi dhe pa anësi, sepse Allahu i do ata që veprojnë me drejtësi. Në të vërtetë, besimtarët janë vëllezër. Andaj pajtojini vëllezërit tuaj midis tyre dhe kijeni frikë Allahun në mënyrë që ju të mëshiroheni. O ju që keni besuar, asnjë burrë prej jush të mos tallet me burra të tjerë, se këta mund të jenë më të mirë se ai. Gjithashtu, asnjë grua të mos tallet me gra të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Mos e nënçmoni dhe mos e qesëndisni njëri-tjetrin me nofka të këqija. Sa e shëmtuar është të thirresh me emër të keq pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen janë vërtet keqbërës. O ju që keni besuar, Mënjanoni shumë dyshime, se vërtet disa dyshime janë gjynah. Mos e spiunoni dhe mos e përgojoni njëri-tjetrin. Mos vallë dëshiron ndokush prej jush të hajë mishin e vëllait të vet të vdekur? Sigurisht që ju do ta urrenit këtë. Kijeni frikë Allahun. Me të vërtetë Allahu është pranues i pendimit dhe mëshirëplotë. O njerëz, në të vërtetë, ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre dhe ju bëmë popuj e fise për ta njohur njëri-tjetrin. Më i nderuari prej jush tek Allahu është ai që i frikësohet më shumë atij. Vërtet Allahu është i gjithëdijshëm dhe për atë asgjë nuk është e fshehtë. Arabët e shkretëtirës deklarojnë: Ne besojmë. Thuaju, ju nuk keni besuar. Por më mirë thoni, ne përulemi, pasi besimi ende nuk ka hyrë si duhet në zemrat tuaja. E nëse i bindeni Allahut dhe të dërguarit të tij, nuk do t'ju pakësohet asgjë prej veprave tuaja. Sigurisht Allahu është falës dhe mëshirëplotë. Besimtarë të vërtetë janë vetëm ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij dhe pastaj nuk dyshojnë, por luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë dhe jetën e tyre. Këta janë besimtarë të sinqertë. Thuaju, vallë, a do ta njoftoni Allahun për fenë tuaj, ndërkohë që ai di gjithçka që përmbajnë qiejt dhe toka? Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Ata e quajnë si favor për ty që kanë pranuar islamin. Thuaju, mos e quani si favor për mua se keni pranuar islamin. Përkundrazi, Allahu ju ka dhuruar mirësi dhe ju ka udhëzuar në besim, nëse ajo që thoni është e vërtetë. Allahu i di fshehtësitë e qiejve dhe të tokës. Allahu i sheh të gjitha ato që bëni ju.